Kompania e telefonisë celular Eagle Mobile ka dhuruar një sasi të konsiderueshme librash letrar për fëmijët e shkollës nënvjeçare të Laprakës në Tiranë. Në ceremoninë e këtij donacioni që ka vlerën e 3000 eurove, ka qenë i pranishëm edhe ministri i arsimit Myqëren Tafaj, i cili u shpreh se bashkëpunimi me bizneset private do të vazhdojë edhe në vitet në vijim. Të njëjtin mesazh ka përcjellë edhe përfaqësuesi i kompanisë Eagle Mobile në vendin tonë.